Në çdo ditë bëhen fluturime të helikopterëve mjekësor për shkak të urgjencave. Shqipërisi shtohet tashmë një helikopter i specializuar me të gjitha aparaturat për të transportuar pacientët. Në helikopter, siç e shihni, kemi vënë edhe mjetet e reanimacionit, të cilat janë si ventilatori për intubimin e pacientëve që ku ndodh incidenti ose që ku është e nevojshme ku ndodh një arrest kardiak, defibrilator monitori ku mund të bëhet shkarkesa elektrike që është terapia, ndërpresim aritmit. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa tha se ky helikopter është pjesë e investimeve në shërbimin kombëtar të urgjencës. Të vazhdojmë të fuqizojmë shërbimin kombëtar të urgjencës, është një projekt madhor i këtij mandati qeverisës dhe tashmë investimi filluar që vjet më në fund është i gatshëm. Opozita e ka akuzuar Ministrinë e Shëndetësisë se ka abuzuar me tenderin e blerjes së këtij helikopteri, fakt ky i mohuar nga ministri Beqaj. Profesionistët të tregojnë se ja kush helikopteri që po sillin për të bërë një diferencë me ato që kishim deri në ditë sepse ato kanë qenë mundësitë tona. Po unë besoj se sot fakti që është këtu është një helikopter i standardit EMS, pra Emergency Medical Service, i ka mundësitë për dy barela, barelat janë aty, i ka pajisjet brenda së shtën, s'ka as pajisje. Njësia helikopterëve kërkon investime për shkak të nevojave më të larta të popullatës. Helikopteri tipit EC-135 i prodhuar nga kompania Airbus Helicopters përmban të gjitha pajisjet mjekësore të urgjencës dhe është bler nga qeveria shqiptare 4 milion euro, që sipas ministrisë është 1.2 milion euro më pak se çmimi normal.